Sa të mirave? Një udhëtim shumë i këndshëm dhe shumë i bukur. E shijuam shumë edhe motorin. Po mbritëm në burimet e Vevchanit. Sipas informacioneve, në vitin 1997, këta burime janë deklaruar si monument natyre. Dhe do me thonë në këto burime në sekond, do me thonë buron rreth 1500 litra në sekond. Do të janë burime mjaft fuqishme nga njëra. Mjaftueshëm ujë sa për të furnizuar të gjithë Afrikën. Po, e kishin furnizu. Po mundësit nuk janë që ta transportojmë ujë. E kishin furnizu Afrikën. Që sa fëmijë dhe ishin kështu. Do ishin të gëzu shumë. Do bënim dhe vepra të mira, po ja lëm botës këtu. Amerikës ja lëm. While those guys are busy setting up the camera and getting ready, you can take a look at the spring.